35 vite burg ka kërkuar Prokuroria Elbasanit për 35 vjeçarin me iniciale EE, i akuzuar për veprën penale të marrëdhënieve seksuale me të mitur. Një vit më parë ai ka përdhunuar të afërmen e tij, 13 vjeçare, ngjarje ndodhur në një fshat të Greqisë. Menjëherë pas ngjarjes, familjarët e vajzës kanë bërë kallëzim pranë autoriteteve greke në zonën ku banojnë. Gjithashtu një kallëzim i tillë është dorëzuar edhe pranë autoriteteve shqiptare në qytetin e Elbasanit. Sipas hetimit, ka rezultuar se i akuzuari, duke përfituar nga fakti se ka qenë vetëm në banesë me të afërmen e tij, ka kryer marrëdhënie seksuale me dhunë, ndërsa ka kërcënuar edhe me jetë. Këto fakte janë provuar edhe nga aktet e ekspertimit përkatës të realizuar në kuadër të këtij hetimi. Shtetas i akuzuar, menjëherë pas kryerjes së veprës penale, ka kaluar kufirin nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Pas kallëzimit të familjarëve të të miturës në Elbasan, prokuroria këtij qyteti ka nxjerrë urdhër ndalimin, i cili është ekzekutuar një vit më parë. Më pas, urdhri ndalimit është konsideruar i ligjshëm nga gjykata dhe ditën e sotme prokuroria ka kërkuar dënimin maksimal me 35 vite burg për të akuzuarin e kësaj vepre të rënd penale.